Është hera e parë që Claudia McQueen, shef vajzën e saj që kur i ati i morë 7 vjeçaren dhe u nis nga Guatemala, duke udhëtuar 3200 km drejt Shteteve Bashkuara në kërkim të një jete më të mirë. Autoritetet amerikane thonë se Jacqueline Cal vdiq nga infeksioni i brendshëm pak pasi ishte ndaluar nga rrojet e kufirit. Donde un día la niña salió. Një vajzë u nis me buzën në gaz dhe sot u kthye pa jetë. Një tjetër fëmijë, një djalë 8 vjeçar i ndaluar në New Mexico, u shtrua në spital 2 herë dhe përfundimisht humbi jetën në mbrëmjen e kryshlindjes. Vdekjet shkaktuan pikpyetje mbi trajtimin e emigrantëve të ndaluar. It's very troubling to me. You know, you have Për mua është shqetësuese, gjatë muajit të fundit dy fëmijë humbën jetën ndërsa ishin në kujdes të rinë organeve të kufirit. Duhet të gjej se si mund të përmirësojmë kushtet në këto qendra të ndalimit për punonësit në mënyrë që ata të reagojnë ndaj fëmijëve në krizë ose që kanë nevojë për ndihmë. Pavarësisht përpjekjeve nga administrata e Zotit Trump për të dekurajuar migrantët, rrojet kufitare vazhdojnë të trajtojnë mirë raste çdo muaj të fëmijëve që kalojnë kufirin të vetëm ose me prindrit. Lëm vendin tonë nga varfëria, atje nuk kemi mundësi dhe të korra që marrim nuk mjaftojnë për të ushqyer familjen. Pas rasteve të vdekjeve, mbështetësit e emigracionit kanë kritikuar politikat e administratës së Zotit Trump për emigracionin dhe qendrat e ndalimit. Ndërkohë Washingtoni vazhdon të jetë i bllokuar lidhur me sigurinë kufitare dhe kërkesën e Zotit Trump për miliarda dollar për të ndërtuar një mur në kufi. Kemi një mbyllje të pjesme të qeverisë sepse ne besojmë tek muret, besojmë në kufin dhe barriera. Kemi një vend special dhe njerëzit duhet të vinë përmes një procesi ligjor, jo thjesht vetëm të futen. Ne nuk e dimë se cilët janë ata. Zyrtarët federal kanë dhënë urdhër për kontrolla shëndetësore për të gjithë fëmijët nën moshën 10 vjeçare në qendrat e ndalimit, duke shtuar se do të shqyrtojnë rastet për lehtësimin e mbipopullimit në për këto qendra. Ofroj angazhimin tim për të siguruar që të gjithë fëmijët në qendrat e ndalimit të kenë për kujdesit mirë. Por për familje që varrosin fëmijët e tyre, ky angazhim vjen shumë vonë.